Fshati Manati në Lezhë me letrarët dhe artistët e shumë të ti nxitën klubin letrar në zgjedhja për të organizuar orën poetike Metaforë Malli. Është viti 3 që organizohet kjo veprimtari poetike e cila shoqërohet dhe me botimin Antologjia e Mallit. Sipas poetit Viktor Gjikolaj, Manatia është një adresë e bukur e jetës kulturore të Lezhës dhe jo vetëm, pasi nga kjo zonë kanë dalë shumë krijues të shquar. Manatia vet është një adresë e bukur e jetës kulturore të Lezhës dhe jo vetëm, për shkak të shumë artistëve të shquar që kanë dalë këtu, përmendim Prej Gjogën për shembull. Po jo vetëm Prej Gjogën, po piktori shquar Pash Përvathi, letrar tjerë si Frog Gjikolaj, Bruna Përvathi, po dhe këngëtarja Albana Përvathi. Poeti Prej Gjogaj dhe piktori Pash Përvathi ishin të ftuarit kryesor në mbrëmjen që foli me gjuhën poetike të Lezhës, interpretuar nga aktoria Justina Aliaj. Ky është një takim tashmë në traditën që po krijon klubi letrar Ndot Zgjedhja në Lezhë. Është një organizim i autorëve të rinj kryesisht që jetojnë dhe shkruajnë në Lezhë, por ky klub ka vendosur marrëdhënie bashkëpunimi me gjithë autorët nga Lezhë në të katër anët e botës. Dhe çdo gusht organizon një takim si ky. Unë dua Manatinë, unë gjithmonë kam thënë jam Pashk Përvathi që kam lindur në Manati dhe nuk ndroj mas kanë tjetër. Por kam pse të krenohem për këtë fshat sepse ka prez vërteti ka vlera të jashtëzakonshme, krijuese, interpretuese edhe fushat e tjera. Antarët e klubit letrar Ndot Zgjedhja në promovimin dhe diskutimin letrar të vëllimit poetik Antologjia e Mallit u shprehen se kjo traditë promovon vlerat artistike të zonave të ndryshme e në të njëjtën kohë bashkon artistët e shkrimtarët lezhjan brenda e jashtë Shqipërisë. Në këtë takim të përvitshëm u prezantuan botimet e reja të autorëve lezhjan, ndërsa pjesë e këtij aktiviteti u bën edhe shkrimtar e artist që vazhdojnë jetën artistike edhe jashtë Shqipërisë.